Nderuar shikuesës, shkoa tani të zhvillojmë edhe bisedën e dytë, siç ju kam paralajmëruar në fillim të emisionit, do të fokusohemi tek trafiku, tek viktimat, duke marrë shkas se pikërisht sot, pra data 15 nëntor, tash disa vjet edhe në vendin tonë shënohet si një ditë për përkujtimin e viktimave të trafikut rrugor. Në lidhje me këtë temë, un kam të ftuar zotrin Muhamet Kresniqin, i cili është drejtori në Kolegjin Tempulli, gjithashtu edhe ideator i disa aktiviteteve që janë zhvilluar edhe këtë vit, sigurisht se me siguri në përmasa më të vogla për shkak të pandemisë, por është shënuar, janë përkujtuar viktimat e trafikut edhe në vendin tonë. Përshëndetje, me të mirë të na erdhëm. Përshëndetje, mirë më ngjesi, Mediona. Vjen mirë që po takohemi sërish bashkë këtu pas 3-4 viteve. Në të njëjtën kohë, për temën e njëjtë, diskutojmë për problemet e trafikut rrugor. Që fatkeqësisht vazhdojnë të jenë aty. Fatkeqësisht vazhdojnë edhe pse si vjet me një numër më të vogël, sigurisht për arsyeën e vetme të mbylljes edhe të kufizimit të lëvizjes së qytetarëve në rrugë. Pra ka pasur më pak aksidente, fatmirësisht. Aksidente më pak, mirë po dhe falë për kushtimit të institucioneve të cilat kanë vazhduar normalisht të punojnë për të kujdesë për një sigurim të madhe në rrugë. Ashtu sikur se lajmëruat edhe ju, do me thonë, si vjetë pikrisht kjo javë, ose pikrisht e diela e tretë që sot jemi shënon edhe ditën ndërkombëtare të përkujtimit të viktimave në trafikun rrugor, por edhe të lëndurve në trafikun rrugor, duke u kujdesur apo kthyer syt ka familjarët të cilët kanë humbur më të dashurit e tyre si pasojë aksidenteve në trafikun rrugor, sepse të humbësh një pjesëtar të familjes, normalisht që ajo lë pasojë dhe trauma të mëdha tek edhe familja. Kështu që sot kjo ditë ju përkushtohet këtyre viktimave. Çdo ditë duhej të ishte e tillë, që çdo ditë qytetarët pjesëmarrës në trafik do të duhej të ishin vigjilent për veprimet e tyre në rrugë. Mirë po, ja që qysh në vitin 1995 për herë të parë, në pakës një histori të shkurtër sa për teleshikuesit që na përcjellin në këto orë të hershme të mëngjesit. Në vitin 1995, për herë të parë, ka filluar të shënohet kjo ditë në Mbretërinë e Bashkuar për të vazhduar më pastaj në vitin 2005, kur organizata e kombeve të bashkuar, përkazisht asamblea, organizatës e kombeve të bashkuar e shënon si ditë, duke autorizuar Federatën Ndërkombëtare të Përmbrojtjes së Viktimave në Trafikun Rrugor, FEVRE-n, siç e quajmë shkurt, që të për çdo vit të shënoj me aktivitete të ndryshme ditën të përkujtimit të viktimave në trafikun rrugor. Me këtë aktivitet, i cili është i paraparë sot në orën 16:30 në sheshin e Zahir Pajaziti, aty prana asaj... Po i shohim i ti, po i shohim të punë në dalje. Aty automjetit të cilin e kemi vendosur, një instalacion që e kemi vendosur dhe është më kreativi prej viteve të fundi që e bëjmë. Nuk është ajo si që u lajmërua në përmedia një automjeti dyshim, s'ka pas pik dyshimi atë, por thjesht me lehen e Kuvendit Komunal Prishtinës ne e kemi vendosur atë automjet atë, thjesht sa për ta pa qytetarët se qka mund të pësojnë nga një aksident në trafik. Dhe kështu me këtë aktivitet, gjatë këti viti, ne po e përmbyllim dekadën e veprimit të cilin e kemi diskutuar edhe bashkarisht, edhe është diskutuar mjaft këtë vetë veçanin e fundit për sigurinë rrugore. Dhe përveç këti aktiviteti, më një nëntor të këti viti 2020, prapë kombet e bashkuar kam vendosur që të lansojnë edhe dekadën e dytë të veprimit, duke parë ndikimin e nevojen, përshkak se kjo dekad ka pasur një ndikim jashtëzakonisht të madhë në kursimin e jetrave të njerëzve në trafikun rrugor, dhe tash nga viti 2021 deri në vitin 2030 kemi dekadën e dytë të veprimit, e cila duke paksa ambicioze, por ka për objektiv ulljen në 50% të aksidenteve në trafikun rrugor. Për dallim prej dekadës e parë 2011-2020, dekada e dytë, do më thonë shënjestra e tretë dhe katërt, apo targeti i tretë dhe i katërt, i kësaj dekade fokusot në investimet në sigurinë rrugore, përshkak se shpeshherë aksidentet në të shumë të në rasteve, si që dimë faktori tradicional është faktori njëri, mirë por në të shpesh të në rasteve aksidentet dohën edhe përshkak të vështërsive apo të gjendjes jo të mirë teknike në rrugë. Këtë vetë,
patëm një bashkëpunim më të fuqishëm se sa viteve të tjera me institucionet të cilat kanë mandat për siguri në rrugë, duke u nisur nga Ministria e Infrastrukturës, e cila ishte mjaft bashkëpunuese që nga ditët e para të fillimit, kur unë ftova takimin në zyrën time, në kolegjin Tempulli, dhe që nga ajo ditë ne vazhduam pastaj takimet e Ministrinë e Infrastrukturës me përkrojen maksimale të policisë e Kosovës, e vendosëm u dakorduam për një agjend javore të aktiviteteve, të cilat i filluam të kësaj të hënën në fillim të javës, ku ishte edhe i pranishëm në shpalosin aktiviteteve dhe Ministri Infrastrukturës Zoti Abrashi, për shka e falenderoj edhe Ministrin, edhe i falenderoj të gjithë zyrtarët nga Policia e Kosovës dhe nga Ministria Infrastrukturës, po ashtu dhe nga Kolegji Tempull dhe nga Asociacioni Kosovari Motorizimi të AMRKS, e cila është antare e regullt e Federatës Ndërkombëtare të Viktimave në Trafikun Rrugor. Do me thënë, bashkarisht arritëm të zhvillojmë aktivitete. Për të vazhduar më tutje, policia ka patur një aktivitet sensibilizues shumë të rëndësishëm në autostradë, ku njësitë policore kanë bërë matje në shpejtësisë së lëvizjes të pjesëmarrësve në trafik. Pastaj kemi patur edhe një takim online, ku unë di mjaft mirë si qytetarët Kosovës, si shtetë i ri i Kosovës, që presidenti i Fevrit mori pjesë në atakim virtual dhe na përshëndeti dhe na përkrahu nga Luksemburgu. Kështu që nuk është, në përshkak se aktiviteti është me përmasa globale, ai nuk mund të arrijë të marrë pjesë në takimet të ndryshme të shteteve të ndryshme. Mirë po, ja që fal bashkëpunimit që kemi jashtëzakonisht të mirë me Federatën Ndërkombëtare për mbrojtjen e viktimave në trafikun rrugor, ai arriti që të marrë pjesë në takimin që patëm, që i kishim dykon mbi 40 veta online të premten, dhe ishte një mundësi shumë e mirë për të ju drejtuar me pyetje dhe për të njoftuar lidhur me rrjedhat dhe aktivitetet cilat po zhvillohen në botë. Fevri ka një web faqe ku të gjitha shtetet antare i vendosin aktivitetet e tyra, dhe unë vazhdoj të ndihem krenar se që nga viti 2015 Kosova vazhdon të mbetet model një historie suksesi sa i përket shteteve të regionit lidhur me aktivitetet që zhvillohen gjatë gjithë javës. Këtu me qenë se po e shojmë automitin, duhet të falenderoj Dugagjinin, i cili ka bën një punë shumë të mirë, Opel Dugi Service, ishte në daljet e Prishtinës, pa dashur me i bërë reklam këtë orë të mëngjesit, mirë po të shtundën, krejt ditën ajo është marë me transportin e këti automjeti, me përgaditjen, është një automjeti aksidentuar, unë do të doja të ishte një automjet më i dëmtuar për t'ju hapur sytë më shumë qytetarve, se qka do të thot një aksident, mirë po nuk arritëm të sigurojmë një automjet të tilë. Me gjitha të i kemi parë, në fakt, meti rjetët sociale, fatë këtësish pëmbushën shumë shpesh me ishte dhe mbrëm një automjet i rotulisë dikon në qytet të, po në qender. Kështu që është një automjet këtë ku të regën për një goditje, ka airbagat e hapër, dhe më nga që një godit e gogja e fuqishme, dhe këtë automjet e sëllëm të cilin sëd me përfundimin e aktiviteteve prap do të akthejme në autoservisin atje për nga e kemi marë. Mirë po si ide e kam pa, me që nëse pëthuj se gjithë dytë kanë kalu ka sheshi, qytetarve ju ka bë për shtypi jashtë zakonisht. Rëtë një javë ka qëndruat. Po, prej të hanës e kemi vendos, ju ka bë qytetarve shumë për shtypi. Unë edhe komunën e falendroj për shkak se të vendos një automjet në qendër të qytetit, t'ju zësh hapsirën këmsorve në një qytetore, kur nuk i kemi edhe shumë hapsirat e mëdha për shëtitin e qytet, është një punë e madhë, kështë që falendrej dhe komunët cilët ishin njërë bashkëpunus dhe ne arritëm të vendosim këtë automjet me disa bishkrime porosi të shkruara për rreth automjetit për të cilat duhet falendruar Policinë e Kosovës dhe Ministrinë e Infrastrukturës, po ashtu edhe mediat të cilat nuk janë kursyër që në form të emisioneve, kontakteve të ndryshme të kontribuojnë për një siguri më të madhe në rrugë. Ju e dini se ne nuk kemi, asnjëherë nuk kemi hezituar të gjejmë se cilën formë të mundshme. Bashkarisht kemi realizuar edhe disa emisione me fokus siguria në rrugë, me të vetmin qëllim që të jetë një dritare më tepër informacionit për t'i vendosur qytetarët që duhet të janë të përgjegjshëm në rrugë. Veçmas tash, kur sa po erdha ende ishte prezente mjegula në përpjesë të qytetit,
Kështu që do të shfrytëzoja, saktësisht, do të shfrytëzoja edhe këtë paraqitje timen, edhe këtë emision të përbashkët që t'ju bëja ftesë qytetarëve që të janë shumë të kujdesshëm dhe të mos i neglizhojnë kushtet atmosferike në rrugë dhe njëkohësisht me qenë se kemi hyrë në sezonën kur pajisjet dimrore janë të obliguara, do t'ju bëja thirrje që të pajisin me pajisje dimrore me goma dimrore në momentin që dalin në rrugë. Për shkak se jo rastësisht ajo ka kaluar në Barceleta, Nazuri, Befa, Zbora, ai na jemi në sezonën e dimrit dhe çdo moment pritet që rrugët të zbardhohen dhe ne duhet të jemi të gatshëm që të bashkëveprojmë në kuptimin më të mirë, domethënë që të jemi të gatshëm në kuptimin e përgatitjes teknike. Këtu në televizion po shoh që i keni prezentuar shkaktarët më të mëdhej të aksidenteve në trafik. Pikërisht këto janë ato veprimet që nuk do duhej të bëheshin në mënyrë që të ulim sigurinë në rrugë. Sot në gjithë botën kjo përfundon, domethënë kryesisht ja ato që po shihen janë mbetje të qirinjve poshtë. Dhe mëndon janë qirinjët e ndezër të cilët qytetarët i kanë vendosur në përkujtim të viktimave të më të dashurve të tyre. Motoja si vjetme është përkujto mbështet dhe vepro. Gjdohere fevri, gjdohere gjdo vit, ka nga një moto. Për këtë vit, kjo moto është që ti përkujtojmë viktimat, dhe të mbështesim familjarët e ty në domam, përkujtimi u dedikohet viktimave që kanë humbur jetën në trafikun rrugor, mbështesim familjarët e tyre për ata që ju thashë që shkakton trauma për të humbjen e një antarit të familjes dhe vepra. Domethënë duhet vepruar institucionet dhe qytetarët që të ndryshojnë këtë gjendje që të mos vijë deri te një aksident në trafik. Për këtë rast sigurisht se kërkohet një punë kolektive, një vedije e qytetarëve dhe institucioneve sigurisht edhe nuk mjafton vetëm një javë, nuk mjafton vetëm një bisedë e tillë, por na duhet të jemi konstant vigjilenca i përket transportit edhe të tila problemeve që mund të përmenden, pra si që janë edhe ato që janë të pasyra në këtë fotografi, pra shpecia e madhe, është kreme, parë se pikresh me këtë fjallë është paraqitur. Po dhe kështu quhet në botën moderne, dhe do më thanë, për shkak se kjo është kreme, jeni vrasës të momentit. Përdorimi alkoholit në këtë rast edhe përdorimi telefonit që fatkeqësisht është prezent. Me gjitha të flasim pak për statistikat, Meti, si kanë qenë gjatë këture viteve, saj përket aksidenteve dhe aksidenteve që kanë përfundu me fatalitet? Unë do të, para se të lëshohëm në statistikat kombëtare, do t'ju informoja që në bazë të dhënave të organizatës botërore të shëndetësisë, çdo 24 sekonda, një njeri humb jetën si pasoj aksidenteve në trafik. Dhe më thonë, brenda një minuti në tre njerës, i kemi tre viktima në mbar botën të cilët humbi jetën në aksidente në trafik. Ose, thënë më ndryshe, 3700 njerës, dhe më thonë, brenda një dite humbi jetën në glob nga aksidentet në trafik. Dhe thënë në shifra generale, dhe më thonë në vitin 2018 si pas OBSH-s, i kemi 1.35 milion viktima në rrugë. Dhe më thonë është një shifër ka gjë e madhe. Dhe kjo dekada e veprimi 2011-2020, pikërisht e ka patur idejnë që të kursehen dikon 5 milion jetra të humbra në mbar glombin për mes aktiviteteve të ndryshme, njërë që t'i shpëtojmë këta njerëz. Aksidentet më së shumë të ndodhin në vendet e pa zhvilluara ose në vendet në zhvillim. Më thonë, për shkak se shtetet të cilat janë të zhvilluara, shtetet e fuqishme botërore të pasura, ata kanë ndërtuar strategji vite pas viteve dhe kanë mekanizma, kanë politika të qarta për rritjen e sigurisë apo për mbajtje në nivel të sigurisë rrugore. Dhe mënë, kjo është e shprehur kryesisht e këto vendet të cilat i përmenda. Të cilat fatkeqësisht bëjnë 90% të numrit total të automjeteve. Kjo sa i përket rangut botëror, ndërsa ne kemi një ullje të letë të aksidenteve, po ashtu dhe aksidenteve me fatalitet, deri në këtë vit, kemi më pak viktima, do më thonë krasuar, po unë po e lidhe me aktivitetet, me këtë shënimin e javës për përkujtimin e viktima në trafikun rrugur, do më thonë deri në këtë periud, i kemi 68
viktima në Kosovë, për drejsa vitin e kaluar i kemi patur 92 viktima në Kosovë, dhe më thonë kemi, unë di që më njëre shikusi do thonë jo pandemija i në kanë mshelë dhe si në kanë me kerë të dalë krejtë. Mire, dhe jo mund të ketë ndikuar, mire po i është edhe puna e institucioneve, është edhe vedia, edhe pse gradualisht, por është edhe vedia, janë qytetarë duke u vedisuar për rrezikun që bartin nëse janë të pakujdesshëm dhe nuk janë në respektim të plotë. Nuk i dimë ti nëse këtu ka pas ndikim edhe policia që kanë qenë ndoshta më shumë se sa viteve të kaluara nëpër lokacione, nëpër rrugë. Policia edhe shqiptimi etiketave duket se ka qenë më i shpesh. Ajo është një ran, ajo është një ran, mirë po kemi një mobilizim më të madh. Po e shojmë edhe rrjetet sociale sa do që janë të rrezikshëm gjatë përdorimit kur je duke drejtuar një mjet motorik. Prap jam brëm, na e diskutuam bashkarisht, do më thonë sot bëri buja jo rrotullisja makines brëm e cila ndodhi në qytet. Do më thonë tash më shumë shpejt lajmi depërtan, jo vetëm brenda Kosove, po kudo që oftaj, për shkak të teknologjive të avancuara dhe mundësive dhe për shkak se tash me këto arritjet më të reja teknologjike bota për një me është bërë shumë e vogël, dhe edhe kjo e ka ndikimin e vetë. Mirë po, kurse si, me qenë se po i përdorim telefonat, kurse si nuk është e lejuar, se tash të flasësh në telefon ka ngelur e diçka e vogël në raport me atë që ka është të kyqësh në rrjetet sociale dhe të postosh, apo paramendo sa merë ko që neve na duket shumë shkurt shpejt, mi bë një like apo një okej dikujt këtu, a sa merë koha e sa metra lëvizje kemi me automjet, dhe më thonë një komplet i shpërqendruar. Dhe statistikat ka një ramje të letë, ne jemi jashtëzakonisht të krahasueshëm dhe jemi më mirë se sa shtetet e regionit, që shtetet bile dhe disa shtetet në bashkimin evropian nëse i marrim në përqindje dhe mandë numrin e aksidenteve për 100.000 banor. Mirë po, kjo pjesa e Balkanit poshtë, kjo pjesa e shteteve fqinje, siguria rrugore është në nivelin e njëjtë, mos të them më mirë se sa në disa shtete fqinje, ndërsa Kroacia më tutje, veç se kemi flasim për një siguri tjetër. Tash, jo rastisht e përmena më herët që dekada e dytë e veprimi 2021-2030 i jep shumë rëndësi infrastrukturës rrugore. Unë po besoj që nga viti arshëm institucionet e Kosovës së bashku me institucionet e bashkimit evropian duhet të punojnë për shkak se deri në vitin 2024 detyrimisht të gjitha shtetet e bashkimit evropian dhe shtetet të cilat aspirojnë në bashkimin evropian duhet që rrugët kryesora ti kanë të audituara, të inspektuara, duhet që ti plotësojnë standardet e sigurisë rrugore. Pra ndaj i kemi protokollet e sigurisë për të cilat me përjashtim të autostradave rrugët tjera, kategoritë të rrugëve tjera në Kosovë nuk është që janë marë shumë me atë qështje. Dhe këtu duhet të përmendi qështjen edhe të mjekësisë se sa më lehtë është të kurosh, se sa të më letë është të përventosh e sa të kurosh, edhe në rrugë. Më letë është tash me ndërtimin e rrugëve të reja të fusim standardet e sigurisë e rrugurë dhe jo pasi të ndërtojnë rrugët të bëjmë revidimin e tyre. Dhe kështu që unë po besoj që Bashkimi Evropian, Zyra Bashkimit Evropian në Prishtinë, së bashkën me Ministrinë e Infrastrukturës, do të punojnë që nga në janari i vitit 2021 edhe në transport në rrugët, saksisht në infrastrukturën rrugore, për t'i bërë sa më të përdorshme në kuptimin e sigurt, sa më sigur të përdorshme rrugët në Kosovë. Po, duke ngushtuar të gjitha familjet që kanë humbur të dashurit e tyre në aksidentet rrugore, unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e programit tonë, që na i dhe këtu informacione dhe gjithashtu dhe për punën që e bëni të mrekullueshme vazhdimisht, jo vetëm gjatë kësa jave, por gjithmonë në shërbim të qytetarëve dhe kujdesit rrugor. Faleminderit shumë, Mediona, për ftesën, faleminderit edhe RTK-s, për shkak se na ka përcjellë edhe të martën përmes zgjedhjes me rubrikën aktual, dhe në vazhdimësi ka qenë krau i djathtë i jon mediat, sepse është një çështje që ju përket gjithë edhe gazetarëve dhe shtëpive televizive dhe gjitha institucione. Faleminderit shumë. Sigurisht, faleminderit. Faleminderit të nderuar shikues.